to troje tše kulore, bište egra i patme koj ši, suka tua džake vore, me pak brize pakut si. Gjička pate non malsi, e kur gjans t'ka mun gua, burgje të erta në qa shpion, e zinxhirt për ty punua. Uaj tjet, e dhimjet të të shtua me dit, e litarin të të majt në arfët, pa të thana në gjysh të të qit, e pa gjysh të të vrat të të myt. Po bitu s'kan di me kja, nuk kan di frig, as kan joftut, vaj i ty në kaken kanga, e për cilën me lahut. Babës djalin kur ja kan vra, familjarët me ingushlua, ka marr kangen me lahut, gjerë lezit i kaken dua. Korën jet nuk kan prenua, mu përkun djepin e robris, o kan bav dheken e qka kan hum, se ka roj dritën e liris. Në këto treva shekullore, vrek në qtira mbi balt kan ra, me gjagrit ju përmendore, e na prej bronzët pak kem bav.